Jam në gjendje shumë të keqe, s'dija që ka me ba. Të dashur në du, shumë po frigom se a do t'a humbas kur t'a kuptoj se nuk do të mund të kem fëmi. Për shëndetje faqe, ju lusë anonim. Unë që përshkrua jam një femër dhe kam nevoj për këshillat, ndoshta ju e duket pa lidhje, por me të vërtet kam nevoj. Dhe deshta të marrë ca këshilla në qovë se kam mundësi. Por kjo vlen më shumë për femrat. Unë jam një vajzë 23 vjeqe dhe që 2 vite kam probleme këtë punën e femrave. I kam vetëm njerë në 3 muaj apo 4, kam dhimbje stomaku. Kom qenë disa herë të mjeku, por më ka thonë që nëse je e vjeqër, s'kemi qa me të bë. Se duesh mu pastru, tash jam në lidhje me një djalë, pëlqemi shumë dhe bisedojmë non-stop. Kemi plan të fejomi shumë shpejt, nëse do në zoti edhe shumë shpejt të martohemi. Dhe shumë herë më përmend që sa po të martohemi, dua të kemi me një herë fëmi, po frigohem nuk e di a do të mund të kemë fëmi. Pasi këtë punën e femrave i kam shumë të çrregullta, thuaj se si kam fare. Frigohem ti të rregoj se do të më lërë, pasi i don shumë fëmijët. Kam shku shumë të mjek të tjetër, dikush më ka thonë hapa se s'ka ndryshu të unë. Një mjek më ka thonë se nëse e ndjerë gjitha gjak, pastrohesh. Atëherë, kur martohet të hupish virgjërinë, s'do të kesh gjak të erdhje ma. Zdi sa është vërtet, por më ka përzi shumë kryt. Të dashurin e dua shumë, nuk dua ta humbi për këtë rast. Ju kisha lut juve femrave të më jepni një mendim, a ju ka ndodh edhe juve dikujt sikur mua. Ju lutëm na këshill, më tregoni ç'a me bë. Frigohem, më ka bë si stres në kokë diçka. Kam nevojë me ndihmën e juaj. Ju faleminderit gjithve për këshillat. Jam në gjendje shumë të keqe, s'dija çka me bë. Të dashur në du, shumë po frigohem se a do ta humbas kur ta kuptoj se nuk do të mund të kem fëmi. Nuk jam e sigurt për këtë, po frigohem se nuk do të kem. Inshallah do Zoti kem, por deshta të marrë mendimin e atyre që e lexojnë se a ju ka ndodhë edhe juve, sikur se mua, a do të mund të kem fëmi. Nuk jam shpresat me Zotin para se pa mundëra të bëhet e mundur, por frigohem se do të humbas të dashurin që e dua më shumë se gjithçka.